Alekulloj për shtetje. Nostalgji që rikthesh në stadion? Nostalgji e madhe. Sepse këtu, kur është nërtu ky stadion, na kena bënë ndeshjen e parë. Mes dy ekipeve, Shkodran. Se në atë kohë ishin katër ekipe, Spartaku, Dinamo, Shkodra, Vllaznia. Edhe kam që me folë shumë, kam një jetë rinore shumë të shkelsyër me shokët e mi, që kena lojt me shpirt vetëm e vetëm që të këmasim sportdashtit dhe të arrujmë traditin e Shkodrës. Se na vishim brezi i dytë, mas lojtarve të tjerë, që janë me emën të fillu të Loro Borici, Bimo Fakja, Lutfi Lasja, e të tjerë se sparrimi për me në të gjithën, por ne bëm një diqa të bukur në periudhen kur lam futbolin, se pa dalë të shë mëme, se kam bol me folë edhe për lojnat që kena bëha jashtë, sjelljet që janë kënë aqë të mira e të bukara, që kanë paracit kulturin, edukaten dhe vullnetin për me i dhënë ekipit Vllaznis një emën të mirë, natyrisht edhe me rezultate të shkëlqyera. Pra ishim krah në atë kohë i Partizanit, i Dinamos, që ishin dy ekipet kryesore, që ata kishin trajtime të veçanta. Nuk mund krahasoheshim ne në atë kohë për arsye se ne kishim një trajtim shumë ordiner, në krahasim me atë përgatitje që i bënshin ata. Qoftë për anën ushqimore, qoftë edhe për probleme tjera. Kështu që me gjitha te, ne ishim të predispozuar që me ata mundësi tonë maksimale me parasit rezultate shumë të mira. Dhe kështu, ne kemi kënë gjithmonë, mas Dinamos dhe Partizanit, po afer edhe Tirana. Këta ishin katër ekipet më të mira që i bëjshin, që më dhënë, emën të shkëllqyrë në Shqipëri në të kohë. Koha evoloi, koha eci, edhe kështu fillun me ardhë dhe filiza të ri. Në të kohë ishte erdhë i masnesh Zanragani, Sababizi, e të tjerë që e njëriten edhe më lartë ekipin e Vllaznisë. Kështu nëllë se u bo një kampionat balkanik, dhe aty e tregun vedin djelmoqat e ri se sa të aftë, se sa të dashtën edhe sa rezultativa janë. Edhe morën edhe emën të mirë. Bile, sikur tregosh një inteligencë më e madhe, një ndeshje që i patëm me Austrinë, do të kishim edhe rezultate shumë më të mira në klasifikimin e përgjithshëm. Duke e myllë se na kemi me forë shumë, se kena pastaj edhe jetën që kena kalu si veteranë, edhe në atë kohë u kriju një atmosferë e shkëllqyrë edhe aktiviteti që filloj me bë kë grup që grumullohesh me veteran të generatave të nërëshme. Unë u vëra atë 93 vjeç edhe hala më duke të vedi pak i ri, jo, edhe kam pas shumë dëshirë që me pa prapë ato veteran, por pjesa më e madhe e tyre kanë vdekur, edhe unë mendoj se duhet të bëhet edhe një kortesh, një kujtim, në një ekspozit, se ka çka më thonë e çka më folë për atë gjenerat, edhe gjeneratat që kanë arma vonë. Qëfar ka qenë Vllaznia për Alekullu? Urdo? Qëfar ka qenë emri Vllaznis për Alekullu? Emri Vllaznis e kam edhe të shkruar në një shkrim që kam bënë, është zemra edhe jeta e ime sportive që për tërë jetën nuk e harrova e nuk du të harroj, sepse këtu u kalita me një edukat edhe më të mirë, duke u paracit për para popullit në çdo qytet me një sjellje të mirë, jo vetëm në anën sportive, por edhe në marrëdhënie të tjera shoqërore, duke të regu se na Shkodrës nuk jemi me fjalë njerës të tilë që
Bëjmë zhurma, pëmbajmë lojen, edhe lojnët e Shkodrës janë pëlqyen tërë Shqipërinë. A shfor një fjalë, Shkodrën, çfarë do kush është jashtë, aja ka lojtarë të bukur, lojtarë të ri, lojtarë që din me lojtë futbol. Vizitoni stadionin Gjorë Briçi, por mungon një muzej me kujtimet e të gjithë brezave. Besoj që ju dhe shumë të tjerë keni shumë për të ofruar, për të plotësuar këtë muze të Vllaznisë. Unë po flas për veten time, se në rastin e krijimit të shoqatës veteranëve ka marrë pjesë në atë formim Ali Kazazi. Zoti Ali Kazazi ishte prezent kur u bë dhe zgjedhja e kryesisë shoqatës, dhe në shoqat u zgjodhëm 6 veta, nga të cilët ishe edhe unë. Zbashku me mua ishte edhe një shok shumë i mirë, Lutfi Aliti, që ja kishte dhënë natyrë organizimin e tij. Ai edhe unë bashkë me shok të tjerë kemi pas një program të veçantë që na është aprovuar edhe nga qendra, për me bërë takime nëpërmes rrethëve të ndryshme. Te çfarë solli kjo? Kjo solli një mrekulli të çuditshme në të gjithë rrethet e Shqipërisë, kur baheshin takime veteranësh, stadiumi ishte plot. Për arsye se kishin kuriozitet se kush janë ta trisht, kush janë ta breza, dhe ishte një atmosferë jashtëzakonshme në qytete. Jepshin misione televizive këta takime, që krijoheshin një hon shumë të mirë edhe vetë në qytete që ne shkonim. E këta për mu janë një kujtim i shkëlqyer, që nuk i harroj kur. Edhe, gjoja mua më allash, se kam një sasi të madhe fotografisht edhe kujtime që na kemi kalu për këta që unë fora më lartë. Qoftë në takime me ndeshjet e kampionatit që ishim atëherë të ri, qoftë edhe në kohën e motrës. Janë të shkruar nga ana ime se unë u zgodhëm me gjithë lutfinë, për me shiku edhe problemet financiare, edhe për problemet që kishim lidhëm me ecurin që ka pas kë institucion. E ashtë faj, ma quj, edhe një gabim shumë i madhë, që kësaj punë nuk jepe të rëndësi. Sa jepi, njep një pikturat kanë në rëndësin e vetë, por kja është një dëshire madhe e njerëzve për me ditë, se si kanë ardhë gjeneratat, që rezultate kanë pasat gjeneratat, nuk është një filozofie madhe, vetëm është një neglijenci. Këtu duhet njitet një grupë, një grup që edhe drejton, edhe shkërun, edhe me ba ekspozita, që këta ekspozita t'i japin me kuptu se cili brez ka pas këtë formacion e këshë më rralë. Atëherë do t'ishtë edhe një knajsi më madhe që kja Shkodër, që kanë zjerë mrekullit e mrekullit e gjithkon, ma sa harrojnë këtë punë, ta bajnë këtë punë edhe dalin dritë, merita edhe sakrifica rinore që kena bo në atë kohë. Këtu ka fjetë gjithë shka, asë kërkuj nuk i bjenë mëndë. Edhe një ekspozit që u kriju, u prish, na unë dhash njësa fotografi, u prish edhe u shkatru. Pra në ju këshiloj, që edhe vetë pushteti venorë, të kriju një fond të veçantë, për me kriju një organizim të ri, me një grup njerëzish, që të bëjnë edhe ekspozimin e tyne, edhe të dalin pa, se si ka shku historia e futbolit Vllaznisë. Për mu, Vllaznia zemra jene. Për mu, nuk do të mesin pa u harru asë njëherë shokët që i kanë kasë aktivitet. Unë i kam shkër një shpi, edhe e kam bërë një ekspozit vogël, aty me ata takime që i kena bërë, që i kanë kenë më të mira në periudën e rinore, edhe për këta takime tjera që i kena bërë në periudën e pleqërisë. Faleminderit.